Vetëm pak minuta më parë, Vivien Thanu ka publikuar një postim në profilin e saj të Instagramit, përmes të cilit ka treguar se ndihet e turpëruar. Kohët e fundit, Vivien Thanu ka qenë qendra e vëmendjes në shtypin Rose dhe shkak për këtë u bën deklaratat e saj të fundit, në të cilën rrëfejo arsyen e ndarjes nga Getinjo. Ndërkohë që deklaroi se shkaku i ndarjes ishte fakti që reperi ishte i varur nga Bigjozi, ky rrëfim i modeles u mbështet nga një pjesë e mirë e fansave, por disa të tjerë kritikuan se ajo kishte nxjerrë detaje nga jeta private e ishte dashurit e saj. Ndërkohë që u mendua se historia e dyshes u harrua, Getinjo e ka rikthyer edhe një herë në qendër të vëmendjes marrëdhënien e tyre. Ai ka bërë një postim në profilin e tij të Instagramit përmes të cilit ju ka kërkuar ndjekës të tij të mos e bëjnë më të madhe ish-marrëdhënien e tij, si dhe ju ka kërkuar që ta lënë rehat atë dhe Vivien Thanon. Ndërkohë një tjetër reagim ka ardhur nga Vivien, i cili në fakt është ende i paqartë. Vetëm pak minuta më parë ajo ka publikuar një postim në profilin e saj të Instagramit përmes të cilit ka treguar se ndihet e turpëruar. O Zot, ndihem kaq e turpëruar. Çfarë dreqin po bën? Shkruan modeli bashkangjitur një fotoje ku shihet teksa vendos duart në kokë. Nuk është ende e qartë se për çfarë bëhet fjalë në këtë postim të saj, i cili me siguri ka krijuar shumë kuriozitet tek fansat.